Mendon, Glodiana. Mendon që 30-45 është mosha që njërë... Po, me ty e ka... Ske e Glodiana. Ndryshim një kuqësu. Po, qështë e parë. Ta një shiko që parë ta, ta ta të mjerë. Merdi një mesaj, përndoj për qështë. Eriona, ta... Mesaj shqefi. Shqefi, pre, shqefi. Eriona... Jam da i grup mosha, akoma. Eriona, ta 30-45 është mosha ku vlerësot dhe intimiteti. Edhe marrëdhënie të dëshirore, por edhe aspekti fizik. Mendon? Kam të them diçka. Po. Ideja, domethënë, do të them se po diskutojmë. Po, s'ka problem. Ju ishte gati duke fal për Klodin. Po. Un faktikisht dua të them këtë, domethënë, sepse vazhdojmë edhe diskutojmë përsëri për çështjen e moshës në aspektin psikologjik. Aspekti psikologjik dhe mosha biologjike janë shumë të ndara me njëra tjetrën. Se? Që do të thotë, aspekti psikologjik mund të jetë një motivacion për të na bërë ne që të dukemi mirë, që të dukemi më të rinj si për veten, pra, edhe në cilën e tjetër. Por të ndihesh 17 për shemb. Kurse mosha biologjike është ajo që nuk na gënjen. Të gjithë jemi një lloj. Që do thotë edhe një herë, mosha 20 edhe mosha 30 është ajo pjesa kurbës ku ti mundet që të bësh maksimumin e përpjekjeve për të arritur gjëra të mëdha. E thënë ndryshe... Se po më neglizhoni që është tha Erionë, jo, se kuptoj. Jam dakord me Erionën, qëfar do të them që ta përcaktojnë? Gjërat e mëdha do të thotë që ne... Do thotë që ne mund të perceptojmë më shumë informacion, mund të mësojmë akoma më shumë, gjithashtu edhe mund të harxojmë dhe energjitë për të arritur në karrierë. E kishte të dashuria. Pra, po pra, nga dashuria do ta kaloj tek pjesë. Më pas unë mendoj që unë mendoj që pjesa e aktivitetit, siç e tha dhe Eriona, mos kjo përshtatet mbas moshës biologjike, sepse arrin një kurrë dhe pastaj dekrementohet. Dekrementohet në vetëm kohës. Është e vërtet, por që unë fillim në moshën deri në moshën 30 vjeç aktiviteti deri në moshën 30 vjeç ose 35 maksimumi 30 vjeç, po them ose nga mosha 18 deri në moshën 30 aktiviteti seksual është shumë dinamik. Ndërsa më pas fillon edhe bie, dekrementohet. Pra kjo varet pra gjitha siç e përmendëm me Klodianën. Shkenca ka filluar duke ecur mi, por është një gjë që plakjen, pa, nuk e ndalon. Është mosha biologjike që nuk ndalohet, shumë e vërtetë. Varet se si e përshtatet e pjesë plakje. Pa. Se çfarë bëm? Do më thënë, aktiviteti dekrementohet, sepse është metabolizmi, janë veç e lizat që ka një koficient plakje, pra çdo gjë fillon edhe ndryshon. Por ti paska armi i ron fëshishëm plakje, plakje. Unë dhe Klodiana, pa arsye Klodiana, unë dhe Klodiana jemi marrë me sport, do më thënë edhe sporti gjithmonë na bën që të ndihemi më mirë, por që ne po analizojmë pjesën shkencore të situatës. Me qenë se bioteknologjia... Plakje s'ka përtua, nuk do të shpangim se do na vinë. Ne mundohemi me fjellë se si do ndihemi se sport, me qëfar shikojmë, qëfar kemi në jetë me një fjellë, mbi 20 mund duken më të fort. Po, sepse ajo është pjekuria maksimale që arrin mendërisht edhe edhe fizikisht. Po, unë shikoj që jam më të fort se 20 vjeçarët. Po, sepse është arritur ajo piku maksimal i. Mund ta vërtetoj bashkë të dy. Ta vërtetoj bashkë. Ku ka shtanga? Si vini këtu? Jo, jo, nuk e marrim hiç më shtanga, po e marrim, zgjohemi në 5 të mëngjesit dhe kusha mbyll deri në 10-11 të darkës. Të rinj janë të lodhur, thëmë, shri që varë se si ti e përjeton, varë se si ti e merë jetën. Pra ti me dojnë që sot 20 vjeqarë është shumë i lodhur se sa një 20 vjeqarë. Po se varë se shfarë bënë jetë. Një 20 vjeqarë aktiv.